Muajin e kaluar, si shkak i një zjarri, ishte përfshirë nga flakët në pjesë madhe e parkut të Lirisë, duke shkaktuar kështu mjaft dëme në hapësirën e parkut, edhe pse nga temperaturat e larta, bari kishte qenë i tharë dhe përpasoj flakët e kanë përfshirë edhe më shpejt. Por që nga ky problem, nuk është ndërmarrë ndonjë mas për të rregulluar pjesën e parkut. Gjatë një vizite të ekipit tonë aty sot, prapa kamerave, banorët patën kërkesën dhe institucioneve që të merren më shumë me gjendjen e këtij parku, nga se tash edhe personat të pakujdesshëm i sjellin kontenierët e mbeturinave, hedhin objekte të tjera e madje edhe bari tashmë po qëndron tërësisht i tharë. E në shumë vende edhe në gjatësi të madhe, çka për banorët mbetet shqetësim i vazhdueshëm. Madje në këtë postim është shprehur indinjata dhe sa i përket që një personi i cili këtë park e ka shndruar në strehim për veten e tij. Ky park është në pronësi të Bashkisë Islame të Kosovës dhe banorët kanë kërkuar nga organet kompetente që të ndërmarrin masa në mënyrë që parku t'i kthehet hishia e dikurshme dhe të pastrohet me kujdes për të siguruar një vend të përshtatshëm.